Autoritetet greke njoftuan se do të lehtësojnë lëvizjen e emigrantëve shqiptar me leje qëndrimet e përkohshme në kufit të dy vendeve. Ministria greke për mbrojtjen e qytetarit ka miratuar një qarkore e cila u lejon emigrantëve shqiptar të lëvizin në kufi për gjatë gjithë vitit të ardhshëm me lejet e vjetra të qëndrimit. Emigrantët që mund të lëvizin lirisht në të dy vendet duhet të paraqesin në kufi një pasaportë të vlefshme ndërkombëtare, vërtetimin tip A që do të thotë se kanë aplikuar për ripërtëritjen e lejes së qëndrimit, lejen e skaduar të qëndrimit dhe numrin e kodit fiskal personal. Këtë vit qarkoria e lëshuar do të hyjë në fuqi më 1 janar të vitit 2011 dhe do ta ketë vlefshmërinë për gjatë gjithë vitit të ardhshëm. Vendimi i autoriteteve greke vjen në një kohë kur Bashkimi Evropian miratoi lëvizjen e shtetasve shqiptar pa viza në vendet e Schengenit, ku përfshihet edhe Greqia. Të dy proceset, ai i lëvizjes me lejet e vjetra të qëndrimit dhe i lëvizjes pa viza pas 15 dhjetorit, pritet të normalizojnë kthimin atë të disa mijëra emigrantëve shqiptar nga Greqia për festat e fundvitit dhe rikthimin e tyre sërish në vendin fqinj. Procesi sipas analistëve vendor mund të vërë në vështirësi pikat e kalimit kufitar mes dy vendeve. Këto pika në rajonet e Korçës, Gjirokastrës dhe Sarandës nuk e kanë kapacitetin për të përballuar dyndje në kufi të disa dhjetra mijëra emigrantëve në harkun e pak ditëve. Drejtoria e kufirit dhe emigracionit në Gjirokastër njoftoi pak ditë më parë se do të ndërmarrë masa shtesë në kufi me pika të reja shërbimi dhe personel kufitar për të përballuar ritmin e lartë të lëvizjes.